të dashur deputet të Kuvendit të Republikës së Shqipëris e të Republikës së Kosovës, e nderuara kryetare Kuvendit Shqiptar Lindita Nikola, i nderuari Kryeministër i Republikës së Shqipëris Edi Rama, i nderuari Kryeministër i Republikës Kosovës Albin Kurti, të nderuar nën kryetar të kuvendeve tona, kryetar të grupeve parlamentare, të dashur ministra të qeverive tona, të nderuar kryetar të komunave, ambasador, mysafir të nderuar, zonja dhe zotrin. Na ka bërë tokë në Tiranë dita më e rëndësishme e kombit tonë 28 nëntori. Leti përshëndesim së bashku nga këtu e ngrohtësisht të gjithë shqiptartë në Kosovë e në Shqipëri, në Maqedonin e Veriut e në Malë të Zi, në Preshev, Bujanovc e Medvegj, në Greqi e në Itali, bashkëdhetarët tanë po ashtu në Gjermani e në Zvicër, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës e çdo kund ku ata jetojnë. Jemi këtu dhe ne jemi me ju e juve ju kemi në zemër. Urime dita e flamurit. 28 nëntori i mban në xhirin e vet të gjitha ëndrat tona kolektive, por edhe aspiratat e përbashkëta, mundin dhe përpjekjen e gjatë për liri, si dhe dashurin e madhe për kombin tonë. Kjo dit e ka krejt simbolikën e vetë të nevojshme për të na imbajtur gjallë emocionet më të thella, krenarin më të lartë, gatishmërinë më të vendosur dhe kujtimet tona më të çmuara. Një filli vetëm i qartë e i fortë e përshkon historinë tonë të lavdishme prej kthimit të Skënderbeut në Kruj e përmes shpalljes së pavarësisë së Shqipërisë në Vlorë deri te lufta e ushtrisë shërimtare të Kosovës. 28 nëntori është i Shqipërisë, po atë sa është i Kosovës, me që është i gjithë shqiptarëve. Historia jonë kombëtare është sikur se një substancë vetëdijshme, e cila shpaloset përmes 28 nëntorit. Pikërisht në këtë ditë lindi edhe heroi i madh i shqiptarisë, Adem Jashari, i cili duke luftuar për këmbë e atë dhe, së bashku me Hamzën e Bacin Shaban, u sakrifikuan me familjar e me bashkëfshatar në prekazin legendar. Kjo rënje heroike i dhahov epopesë së ushtrisë shërimtare të Kosovës, e cila u shfaq në Drenicë më 28 nëntor po ashtu. Lufta e lavdishme të shërimtare e popullit ton e largoi okupatorin sërb nga Kosova dhe kjo i hapi rrugë shpalljes së pavarësisë Kosovës, ashtu sikur se një shekull më përpara lidhja e Prizrenit i hapi rrugë shpalljes së pavarësisë së Shqipërisë. Hasan Prishtina, Shaban Polluza, Jusuf e Bardhosh Gërvala e Kadri Zeka, Recep Mala e Nohi Berisha, Afrim Zhitia e Fahri Fazliu, Zahir Pajaziti e Fehmila Drovci, të gjithë dëshmorët tanë luftuan e ramë për lirin e kombit shqiptar, me që në zemrën e tyre e kishin 28 nëntorin. Atëherë kur ishim të shtypur e jetonim nën terrorin Jugoslav, atëherë kur ecnim në përtehun e hollë të ekzistencës, popullin ton të pamposhtur e mbajti gjallë lidhja e fuqishme me 28 nëntorin, dashuria e madhe për kombin, për tokën dhe për gjuhën ton shqipe. Pa dyshim që është arritur shumë çka e rëndësishme për kombin ton deri sot, por rruga ishte e gjatë dhe as pak e letë. Dy ngjarje të rëndësishme e kanë hapur kapitullin e mundësive të mëdha për kombin tonë. Së pari ishte ardhja e demokracisë në Shqipëri, pastaj 9 vite pas kësaj ndodhi edhe i çlirimi i Kosovës nga pushtuesi sërb. Sot Shqipëria është antare e NATO-s dhe vend kandidat për antarësim Bashkimin Evropian, kurse Kosova e aspiron NATO-n dhe antarësimin në familjen e vlerave evropiane.
Orientimi ynë geostrategjik kombëtar është i parezerv drejt bashkimit evropian, brenda NATO-s dhe në miqësitë thellë dhe të përhershme me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Por përvoja na ka mësuar neve shqiptarve që po aq sa kemi nevojë të festojmë, në të njëjtën kohë po aq duhet të reflektojmë për sfidat që i kemi përpara dhe pengesat të cilat duhet t'i kapërcejmë. Bota sot është më e pasigurt se dje, për shkak të sulmit Rusis mbi Ukrainën, e cila e synon NATO-n dhe bashkimin evropian. I vetmi shtet mes të Evropës që mbetet i lidhur me Rusin, sot është Serbia. Serbia nuk e fshehë as pak qëllimin e saj, që është destabilizimi i Kosovës dhe ndarja faktike e shtetit tonë. Serbia na lufton nga brenda dhe nga jashtë, pas zgjedhur mjete, prej diplomacis e derit e financimi dhe kontrolimi i grupeve që janë të lidhura me krimin brenda vendit tonë. Sa më afër njëra tjetrës Shqipëria me Kosovën, aq më lehtë do tjetë për t'imbrojtur interesat jetike të kombit tonë. Ne do të mund të shënojmë arritje të radhës si komb vetëm nëse kombinojmë mençurinë e Ukshin Hotit, atë dhe dashurin e Adem Demacit, maturin e Fehmi Aganit, përgaditjen e Gazmend Zajmit dhe mendjen precin e Arben Gjaferit. Vazhdimisht duhet i lexojmë ata, sepse mendimi i tyre politik është shumë i vlefshëm për orientimin ton në rrethonat e reja të shekullit 21. Sami Frashri, ideologu i rilindjes son kombëtare, te libri i tij Shqipëria që ka qenë ç'është çdo të bëhet, thoshte se përkatësia më e fuqishme është përkatësia kombëtare. Ai e përdorte një fjalë shumë të bukur shqipe, të cilën ne nuk e përdorim më, thoshte kombëria. Është pikërisht ky identitet i fuqishëm që na bën të jemi një. Kjo na mban të sigurt, kjo na shtyn të ngrihemi më lart, të mësojmë nga rruga e kaluar, dhe të zhvillohemi tutje. Rënovë dita e flamurit, rënovë të kombi shqiptarë.